Ja ditës së sotme ka filluar largimi i konstruksionit të mbetur të spitalit modular, i cili u përfshi nga zjarri më 8 shtator të vitit 2021, ku dhe humbën jetën 14 persona. Tashmë kompania që ka fituar në tender filloi çmontimin e konstruksionit dhe më pas dhe largimin e mbetjeve prej çeliku. Nga spitali klinik i Tetovës thonë se gjatë fundjavës, nëse gjithçka shkon sipas planifikimit, punimet do të përfundojnë. Pas deklarimit të prokurorisë themelore që objekti në fjalë nuk paraqet provë materiale në si institucion, filluan përgatitjet e nevojshme të procedurave administrative për menjanimin e mbetjeve të objektit. Afatet ligjore tashmë kanë mbaruar. Kompania Prekace, e cila ka fituar në procedurë për prokurim publik dhe konform marrëveshjes kontraktuale, po bën realizimin e punëve në teren. Gjatë fundjavës, nëse gjithçka shkon sipas planifikimit, besojmë se punimet do të përfundojnë, thonë nga spitali klinik i Tetovës. Ditë më pare dhe ministri i shëndetësisë Bekim Sali për televizionin Koha tha se pas largimit të mbetjeve të spitalit modular do të vendoset një plak përkujtimore për të nderuar viktimat e tragjedisë. Informacioni fundit është se spitali i Tetovës gjitha procedurat juridike që duhet të respekton, për shkak se ai lokalitet, ato mbetje ishin një dëshmi për prokurorin dhe duhet të lejmë deri në momentin kur ata na dhanë përgjigje pozitive se mund të hiqen, pas të u procesua në fazën e dytë ku kërkohet një përmes prokurimit publik duhet të kërkohet një kompani e cila do të merret me largimin e këtyve mbetjeve dhe informacioni fundit është se është zgjedhur edhe kompania dhe brenda javës që vjen, do të thonë sot jemi shtunë, diku të martën, të mërkurën do të fillon me punime dhe aty shpresoj se këshilli drejtuesi i spitalit klinik të Tetovës do të merr një vendim të vendosit një plak përkujtimore për gjitha viktimat të cilat në fakt aty kemi humbje të njerëzve, por kemi edhe dhimbje të madhe për gjithë tetovarët në këtë rajon. Prokuroria e Tetovës i ka akuzuar dy drejtorët, Florim Besimi dhe Artan Etemi, për vepra të rënda penale kundër sigurisë së përgjithshme dhe mjekun Boban Vucevski, për veprën penale të mosveprimit sipas rregullave shëndetësore gjatë epidemisë, ndërsa personi juridik, Spitali Klinik i Tetovës, për veprat penale të shkaktimit të rrezikut të përgjithshëm dhe mosveprimit sipas rregullave shëndetësore gjatë pandemisë. Gjykimi erdhi pasi prokuroria më 27 korik kishte dorëzuar aktakus nga gjykata themelore e Tetovës në tetor 2021. Pas ekspertizës së MPB-s, prokuroria informoi se zjarri në objektin modular është shkaktuar nga një kablo përçues i djegur, në të cilin janë vendosur një aparat defibrilator reanimues, një karikues celulari dhe një pajisje tjetër, njoftoi prokuroria. Gjykimi vazhdon më 7 dhjetor.